Pas 3 muajsh debate dhe kundërshtime nga ana e këshilltarëve demokrat dhe ato të Lëvizjes Socialiste për Integrim, buxheti i Tiranës ka arritur të marrë miratimin e shumicës fal ndryshimit të votës së këshilltarëve të LSI-s. Kryetari i këshillit Sokol Dervishaj, në të njëjtën kohë edhe përfaqësuesi i LSI-s, shprehet se qëndrimi i tyre ndryshoi pasi u plotësuan kërkesat për detajim të disa zërave në buxhet. Në momentin që kemi pasur në tryezën e çdo këshilltari detajimin e fondit komunitetit, që ka qenë një nga kërkesat tona kryesore, dhe zbërthimin e strukturës nërmarive të varëcisë bashkisë Tiranës dhe tabelin e pagave. Në këtë kontekst të gjitha shqetësimet e LSI-s gjetën në materializim në materialet e paraqitura dhe në buxhetin e bashkisë Tiranës dhe përjedhoi ne e mbështetëm buxhetin e bashkisë Tiranës. Por zhurma e bërë për moskalimin e buxhetit të Tiranës gjatë 3 muajve dhe më pas kalimi i tij i kanë ndarë qytetarët të cilët e shohin këtë si një lojë të pastër politike. Po jashtë bërë zhurë me madhe për buxhetin Tiranë dhe dikje më breme është aprovuar. Këto janë marveshe politike. Për interesat e saj personale, ata janë një parti janë, të majtë janë tanë, se cili dhe në karrigin e vetë. Ky veprim ishte mrekullueshëm se kjo bëhet për të mirën e popullit, bëhet qeve që u aprovua. Pas zhurmës disa mujore, tashmë buxheti i Tiranës ka marrë formën ligjore dhe është gati për të përdorur nga bashkia për investimet publike të parashikuara për 2009.